Kështu që, A be, e, të di. Na fa që i pengova, vazhdoni, E, që të të shoh. U bo ftajra jote të fole këta për mu. E, dikur pak si lave, se për pacit, pacit, për sa kam jetë grua lëshune, ka lëshu. Dua kishk, Gajeni se kom hiq. Jam gjeloze patologjike. A do më lash rahat, a no? Neva, që sa bia. Qelsat e rabës nuk e di ku i kum lanë. Po pse, a unë i kom qelsat e rabës, a? Oh, nuk, në xhepi pas kom. O, zoti madh, o, zoti madh, gjika dalë në dinja. Yo te quiero plato pues mi corazón. Basta! Qysh e ki pa djallin, qysh e ki lanë djallin ta na hop. Të kom me rritën. S'po tham që ja kisha zëvendësu nanën, se nana nuk zëvendësohet. Po të paktën i kisha nejt gati djallit. Që qysh ka met, ka heq. Ti ki më konë jemi pik. Ka më caj të më losh rahat. Jemi ki më konë. Lem rahat jam të të thonë. Ka prëllissimo. Ku në më janë zi jetën? Për vaqiqës. Për vaqiqës. Po, a? Jo, valla, na, zotni, s'ke mu i pej ditës të kiametit. Mati, e kom harru, uji qysh është mu pa. E nuk ka prishja diçka, e qysh o zotni? Qysh po menon na me këqyrë këtu? O zot, ani, mos më bërtit ti mu, faleminderit. Ditën e mirë, ditën e mirë. Po thot nuk ka prishe, po na kam pëkut. Po ku pi gjonë më djalë jam të fjalë? Qka është më kjo fjalë? Put, Pëkut, mam. Put. Po, te vidja e përdor pak si ma shumë. A, të vidja. Qysh, po thu na e kanë shky qa? Na e kam pëkut, thash! Edhe ka shumë mundësi, se thanë si keni pagu shumë fatura. A dihet kush është tu i pagu këto fatura? A, Nexhi mirët me fatura, valla. Do me thonë, Nexhi është të na majtë. Po, ka dasht me dhonë djalin Prishtinë, kështu që normal.